Përshëndetje dhe mirëmbrëma të nderuar shikues kudo që ndodheni, krahasisht që takohemi edhe në vitin 2024 në emisionin Voyage, ku edhe gjatë këtij viti do të kemi tema të ndryshme me interes për ju. Sonde, për shembull, kemi një temë shumë me interes. Ne si shqiptar, pothuajse të gjithë, jemi rritur në direktivat e normave tradicionale apo ligjeve tradicionale të kanunit të lek dugagjinit. Në trojë shqiptare që motim jetojnë apo rrojnë, do më thonë kanune të ndryshme dhe në mes tyre qëndron ai cili kishte një pushtet absolut legislativ. Pikrisht pra kanuni i lek dugagjinit që vret edhe në ditët tona duke sfiduar dhe ligjet e kohës. Ligji dhe drejta zakonore janë në dualitet mes tyre në kohën moderne. A thua se kohët po përplasen me njëra tjetrën për sfiden e vet ligjit dhe të kufirit me të shkuarën, si për të na treguar betejën e jetës dhe vdekjes mes dy kohëve që vazhdojnë të shtyjnë njëra tjetrën në kërkim të së drejtës. Në të vërtetë, kanuni është një kryevepër 600 vjeçare, që ka sfiduar dhe legjislacionet që nga koha Bizantit, perandrisë romake më herët, perandrisë osmane, dhe në aspektin historik e studimor, ai është ikone vjetër që ruan vlera të mëdha. Por më frikshmja qëndron në faktin se kanuni nuk rrin në bibliotekë, por në memorien e shqiptarëve dhe në çdo hap që hedhin shqiptarët modern, kanuni ka forcën e tij të heshtur. Dhe shtrohet pyetja, pse ne si shoqëri, pra shqiptarët, nuk shkëputemi dot nga kanuni? Pse kanuni vazhdon të sjell vdekje mes nesh? Është dobësia e shtetit, ligjeve, apo ai është thellë i ngulitur në memorien tonë saqë vështirë shkëputemi nga ai? Kohëve të fundit në Kosovë ka ndodhur shumë ngjarje tragjike dhe kemi qenë dëshmitar që përveç ligjit, në sistem të ngjarjeve ende është kanuni. Pas pak në studio do të trajtojmë pikrisht këtë temë me tre mysafir, por fillimisht kronika e cila na hap rrugë për debatin në studio. Ligji dhe drejta zakonore përballë jetës dhe vdekjes. Pra, më pas diskutimi në studio për temën Forca e heshtur e kanunit të shqiptarët modernë. Ligji dhe drejta zakonore janë në dualitet mes tyre në këtë kohë moderne. A thua se kohët po përplasen me njëra tjetrën për sfidën e vet ligjit dhe të kufirit me të shkuarën, si për të na treguar betejën e jetës a vdekjes, mes dy kohëve që vazhdojnë të shtyjnë njëra tjetrën në kërkim të së drejtës. E drejta zakonore vjen në përko duke marë forma dhe përshtatshmëri të ndryshme, madje modernizohet në përmjet analogjisë në trevat shqiptare dhe më gjër akoma, që nga pushtimi i Bizantit dhe më vonë gjatë sundimit të perandorisë osmane. Interesant është fakti se e drejta zakonore, pavarësisht nga pushtimet, ajo ka funksionuar në trevat të ndryshme dhe asnjëherë nuk u shua, madje asot në kohën moderne. Në trojet shqiptare që moti rrojnë disa kanune të ndryshme dhe në mes tyre qëndron ai që kishte një pushtet absolut legislativ, kanuni i lek dugagjinit, që vret edhe në ditët tona, duke sfiduar dhe ligjet e kohës. Kjo tabu e rënd është mbartur mes shqiptarve me dhimbje e burpeshuese, vetë faktin se shteti shqiptar, për gjatë historisë e ti, ka qenë i brisht, ndërsa në Kosovë pushtuesi e ka bërë ligjin, ndërsa shqiptaret kanë qenë dhunshëm zbatuesi ti. Që në kohën e ndarjes së perandorisë romake, territoret shqiptare u sunduan nga Roma dhe Bizanti, më vonë nga slavët, perandoria osmane, dhe pushtetin e tyre vendosën një herazi duke mbajtur në legjislacion edhe të drejtën zakonore shqiptare, që më vonë u kodifikua si kanun. Këto ligje të heshtura janë trashëguar nga brezi në brez, dhe sot ato janë aktive në shumë treva shqiptare.
Në të vërtet, kanuni është një kryevepër shumë e vjetër, që ka sfiduar edhe legjislacionet që në kohën e Romës së lashtë, Bizantin e Perandorinë Osmane. Në aspektin historik e studimor, ai është ikonë e vjetër që ruan vlera të mëdha. Por më frikshmja qëndron në faktin se kanuni nuk ri vetëm në bibliotek, por në memorin e shqiptarëve. Në çdo hap që hedhin shqiptarët modern, kanuni ka forcën e tij të heshtur. Dhe drama fillon pikërisht këtu, kur kjo tabu zgjohet në ndërgjegjen e njerëzve dhe shndrohet në një përbindësh, duke marrë jetë njerëzish edhe të pafajshëm, madje me një formë të pahasur me parë, i përçudnuar për te vetë legjislacionit të kanunit. Nga rreziku si më gjithë, kam net me gjitha këto familje shafjen burrat, kam net 4 muaj gjithë, 5 të gjithë. Nësa unë në veshën ti, kam net afër 9 muaj pa besë. Njam t'i pirue, t'i vje ka po të gjerët, se mos në lo një njëri që nuk ka shpërit, nuk gjikon, vjene dhe i mine, i dinamit, o i rëzik, e jam t'i pirue që të blej 11 shen, t'i lëshun për avdhit, t'i lon edhe për sigurim për mbrojt. Të ndruar shikus, patët mundësi të shikoni kronikën e cila na solli informacione për kanunin e Lek Dugaxhinit dhe për aspektin pse nesi shoqëri, pra shqiptarët akoma nuk shkëputemi dot nga kanuni. Për këtë temë në studio kam ftuar tre mysafir, në fakt dy në studio dhe një me Skype e kemi. E para që vjen për të diskutuar për këtë temë është zonja Vjosa Macedon si studiuese e kanunit. Zonja Vjosa, më sërë në studio, kënaqësi që kam në studio. Faleminderit. Me mua në studio është Artan Krasniqi, sociolog, më sërë në studio. Mirë se gjeta, faleminderit. Sidhen e linë të drejtë për drejtë, nga Tirana e kemi zotri Mark Palnikaj, studiues shumë vjeçar i kanunit, një herësh pajtimtar, njëri i cili ka pajtuar shumë familje shqiptare në Shqipëri dhe Kosovë për 30 vjet. Zoti Mark, përshëndetje nëse po më dëgjon. Përshëndetje juve dhe teleshikuesve të rinj. Kënaqësi që të kam në këtë linjë të drejtë për drejtë, se po e them në studio se do të kisha dëshirë të kem në studio dhe juve, por sidoqoftë edhe kështu, mirë që të kemi me Skype. Po e nisem me ju bisedën, zoti Mark. Pyetja e parë është shumë e thjeshtë. Kur flasim për kanunin Lek Dugaxhinit, ku i ka rënë kanuni Lek Dugaxhinit tek shoqëria shqiptare, tek shqiptarët, tek arbrit, ndoshta edhe te ilirët? A i ka rënë te ilirët këto kodet e sjelljes brenda shoqërisë, do të thotë këto ligjet e malit, maleve, të themi kështu? Kanuni është një fenomen shumë studiuar në Shqipëri nga qindra studiues shqiptarë dhe të huaj. Janë bë shumë libra, edhe shumë doktoratura dhe shumë emisione televizive për kanunin, dhe është e vështirë të jepet një datë fikse kur ka filluar dhe ku janë marrë ato nene, ato vendime. Logjika ta thotë që domethënë kanunin që ka 1263 nene kanuni kodifikuar që ka bërë Shtefen Gjeçovi, sepse i kemi edhe një 15 kanunet tjera, krahasot me simotrat e veta dhe në qovë se e gjykojmë për shumë me drejtën kanonike, me drejtën kishtare të brevet, që është shkruar 3500 vjetë më parë, shumë nene në dalin të njashme, jo të barabarta, po të njashme. Pasaj në qovë se studiojmë ligjet e Justinianit, ligjet e Romakve, natyrisht edhe të turqve që kanë sunur këtu 430 vjetë, nuk mund thuash që nuk ka pas ndikime edhe nga këto ligje. Por, e rëndësishme është që kanuni që quhet i Lek Dugaxhinit, që do më thonë kjo hanë diskutim a është asë është i Lek Dugaxhinit, sepse disa studiues shumë serios, për shembull Gjergj Fishta, edhe disa tjerë thonë që është kanuni i lekve dhe i Dugaxhinve, jo i Lek Dugaxhinit, por thonë edhe kështu edhe ashtu. Dhe ky kanun, në formën si që zbatojmë në sot, ky ka formën e një referendumi. Pra, kanuni është zbatuar në gjitha fiset që, si mas studimit, një studimi serios që ka bo Kahraman Ulqini, në Veriun e Shqipërisë janë 96 bajrak, 96 fise,
Vësëcili ka dallimet e veta në të drejtën zakonore. Pra kanuni i lekdukazhinit që quhet ose i lekëve dhe edukazhinëve ose drejta dokësore shqiptare nuk zbatohet një lloj gjitha fisë. Dhe në të gjitha fisët kjo ka pas formë referendumi. Pra çdo nën i këtij e kësaj të drejte diskutoi në formën e një referendumi, burr për shtëpi, bashkoheshin paria, barabartë dhe paria, dhe nga një burr për shtëpi dhe për çdo problem që analizoi, merreshin vendime të cilat votoheshin nga krejt komuniteti, dhe mbasi të ishin votuar në formën e një referendumi, sepse nuk vinin gjithë njerëzit, po vinte nga një burr për shtëpi, ai nën pasaj merrte formën e kanunit, merrte formën e ligjit. Dhe po në këtë mledhje, saktoheshin edhe mosat në shkimore që do merreshin kundrejt atyne që nuk do të zbatonin. Dhe fisi pasaj, Bajraku ka pas forcën e armatosur, ai që i shkelte vendime që ishin marrë në mënyrë demokratike në mledhjet të përbashkët, me referendum do të dënoi sipas ligjit, sipas vendimeve që ishin marrë. Jo si ti duaj qef union të ose tjetër, po sipas vendimeve të sakta që ishin marrë. Kjo është kanoni. Në rregull, qëndroni në linjë dhe na shpresoj që po na shikon atje zotri Mark. Jo, nuk po ju shoh. Nuk po ju shoh. Nuk ma keni vënë pak. Në rregull. Zonja Macedonci, pse akoma ne nuk shkëputemi dot nga ky kanon, i cili është themi shumë i vjetër, i ngulitur thellë në mentalitetin ton, në jetën ton tek shqiptarët. Pse nuk akoma në shekullin 21, në vitin 2024, është në sistem, në shoshin ton, ndoshte, ndonëse i heshtur, po akoma funksionon. Pse? Mendimi im është që e drejta zakonore e shqiptarve, është pjesë e popullit shqiptarë, është në etnin e popullit, dhe në pjesë e kulturës e saj, dhe që nga luftrat e mëhershme deri në luftën e fundit vazhdimsi ka bashkëekzistu me pushtuesin të cilin ka jetu. Ndryshime më të mëdha apo të them shkundje më të mëdha sa i përket kanunit ton në Kosovë ka pasur pas luftës vitit 1999, 1998-1999 në Kosovë. Në atë kuptimin që familja shqiptare është sërish në basë shumë shekuje për sërime, në vazhdimësi, është balafaqu me një dhunë të hatashme në familje dhe buri shqiptar nuk ka mundur të mbroj të shoqen apo të bijen apo familjen. Aty është bërë një thymje e madhe. Prej aty kemi edhe vështërsi të tjera cilat në ndjekin në vazhdimësi. Po, në qëtë se, Artan, në aspektin shkencor të sociologjisë, do më thonë, si shpjegohet kjo që një shoqëri që është moderne, është duke shku nga modernizmi, nuk shkëputet dot prej disa rregullave që janë shumë zakonore, domethënë, të cilat kanë një burim prej mesjetës e përtej mesjetës, domethënë, që shkon ndoshta deri te antika, po themi. Pse nuk shkëputemi dot? Çfarë, cili është shpjegimi nga ana juaj? Po, okay, domethënë shoqëria zakonisht, secila shoqëri ka nevojë për një rregullim, për një vetë rregullim. Në të kundërtën kishme pas ndyrkemi thot anomi shoqënore, domethënë mungesë rregullave ku secili bën çka do që ja thot mendja edhe nuk merr ndëshkimin për atë punë. Ajo është gjendje kaotike në të cilën shoqënia me çdo kusht e lufton sepse nuk dëshiron që të ketë kaos brenda vetë. Pra sa më e madh është ky presioni për organizim shoqënor për një farë vendosje të rregullit, të normave, do të thotë ma organizuar është ajo shoqëni. Tash kanuni është vetëm kanuni, kanunin me përkthy kështu është ligji, po ideja për një kanun, për norma morale është vetëm njëra prej aty në grupeve të cilat një shoqëni e caktuar në periudha të ndryshme vendos për me e përdor si kut të matjes së drejtësisë ose të vendosjes së drejtësisë. Tash, ne jemi, duhet me thonë këta që jemi shtet i ri, ka veç 15 vjetë që kemi ndërtu shtetin dhe rrjedhimisht edhe sistemin ton të drejtësisë. Tash, këto dyja janë të lidhura njëna me tjetërën.
sa më i madh që është besimi në sistemin e drejtësisë, çaq më shumë drejtësi i delegohet në institucionin që është shteti. Sa më pak besim që ka në institucionet e drejtësisë, më shumë qytetarët vet provojnë me marr drejtësinë në Po thuaj që kur funksionon shteti, hin sistem kanuni? Kanuni është funksion gjithmonë prezant. Po e qartë, po kanuni është funksion i vendosjes së drejtësisë nga ana e, që shpjegoi edhe profesori, domethënë e parive, e fiseve ose nëse nëse po ngrisim debatin kështu, nëse një familje sot është ka ndodhur një vrasje mes dy familjeve, po themi, dhe vrasi shkon në burgim të përjetshëm. Automatikisht familja e vrasit mbyll dhe kërkon bes prej familjes të dëmtuarit. Po këtu ta shpjegojmë pse ndodh kjo. Kur shteti po funksionon, është dënuar me burgim të përjetshëm, po supozojmë, a? Po, faktikisht nuk e di që ka burgim të përjetshëm, dikush që është dënuar deri tash në Kosovë, edhe pse ekziston në sistemin tonë drejtësisë si vendimi ka me burgim të përjetshëm për vrasjet e caktuara. Por është kthyer prej apelit, me sa e di, nuk jam i sigurt 100%, kjo është diçka që mundet me u verifiku. Po. Por, domethënë ideja për me vendos drejtësinë është, po them edhe një herë, nevoja për me pas një rregullim shoqënor ose shtetënor. Tash këto bashkëtojnë natyrisht, sepse diçka që është kriju për një kohë shumë gjatë nuk mundet me u vendos sikur me sfiç të aparatit. Tash okay, deri tash kemi funksionuar sipas rregullave të vendosura prej shoqënisë, e tash që kemi kriju shtet, po e delegojmë komplet drejtësinë tek institucionet e shtetit. Natyrisht që duhet kohë dhe për këtë institucionet e drejtësisë politika, shtetin në përgjithësi duhet me pas një vëmendje shumë të madhe që me rikthy, që me ndërtu besimin tek institucionet e drejtësisë. Po. Zoti Mark, po më dëgjon? Po, dëgjoj. Sipas jush, pse e njëta pyetje vlen sikurse për mysafirët në studio. Pse nuk po shkputemi ne dot si shoqëri prej kanunit lekduagjin? Pse akoma ajo është i heshtur por funksionon në shoqërinë tonë? Kjo përgjigjen e ka të thjesht, sepse ne sot edhe në Shqipëri edhe në Kosovë punojmë me ligje të importuara, nuk punojmë me ligje tona dhe me ligje që nuk janë demokratike. Quhem demokratike, por nuk janë demokratike. Fjala demokratike, zoti Mark, fal. Tu do të ndërpres, sepse mos më ndërprej, lutem. Okej. Okay. Fjala demokratike do të thotë që është një fjalë greke që thotë popull. Dhe ligjet që i kemi pas, se mas kanunit janë të miratuame në popull, nërsa sot ligjet i miratuin grupe njerëzish që janë dukshim në kundërshtim me interesat e popullit. Dukshim. Dhe popullit sësht në dakord. Për shembull, heqja ligjit me dekje, gjysme e botës, bota është 8 miliard njerëz, gjysme e botës e ka dënimin me dekje. Ne kemi heqë. Dakor, duhet me heqë, po duhet i shpyt popullit, duhet i shba me referendum. Që ofse popullit bjen dakor me heqë, duhet i shheqë. Jo me mba menimin, e kanë heqë në Europë, po heqëm dhe neve. A mendoni ju, ose, Zoti Mark, a mendoni që heqja dënimit me vdekje e forcon kanunin? Ose të themi vetë gjytësin që e marrin në dorë qytetarët? Shiko, njëherë duhet me sankcionuar gjonat. Kjo që po ndodhë në Shqipëri dhe në Kosovë nuk është asë në bazë kanunit, asë në bazë ligjit, është anarshi. Sepse kanuni nuk zbëtohet asë në Kosovë, asë në Shqipëri. Pse? Sepse kanuni ka pas forcën e armatosur. Kur më lidheshin burra, caktoheshin 6 vjet nga një palë, 6 nga pala tjetër, ose 12 nga njëna palë, 12 nga njëna tjetër, dhe bënin, merrnin një vendim për rastin në konflikt, i cili ishte detyrues për të dyja palët. Dhe nëse ata nuk e zbatonin këtë vendim, vepron të forca armatosur e fisit. Nërsa sot ne shkojmë ju lutëm njerëzve për pajtim, po s'kemi kur që andorë, në shkojmë si prifti, to pash nerin më zbraj, pash nerin fale. Nuk është kanuni sot, sot kanuni nuk vepron, sot vepron anarshi, po njerëzit nuk i bindën ligjit shtetit, sepse ligjit e shtetit, edhe të vendosja atyre, edhe zbatimi është antidemokratik, sepse ka drejtësit korruptuar edhe këtu, edhe atje që japin dënime të pa drejta, jo asimas ligjit jo.
sepse në Shqipëri, kur kanë qenë austriak, austriak kanë vendosë në vitin 1916, me në luë gjakmorjen, si mas kanunit. Por ata u kanë premtuar popullit, që ne vrasim, do të vrasim ne, dhe popullu ka thonë mirë, po vra që unë e s'kemi pëse me vra. Pra e pranojnë në hyrën e shtetit, po e pranojnë në mënyrë, do më thonë, demokratike. Dhe jo, se për shembull ne kemi, unë jam sot pensionist, jam me 43 vjetë punë, kam 220 euro rogë. Nërsa deputetit ja kanë bërë rogën veti 3 milion e gjysë lekë. Do me thonë, që ofse ke punu një legislaturë ose disa muaj deputet, të delë pensioni 1 milion e 400.000 lekë. Mua me 23 vjetë punë, më delë 220 euro. Atere, demokratika është jo. Më kanë pyta ta mua kure kanë miratua këtë ligjë në parlament. Me votuar me referendum, me votuar populli këtë ligjë. Ja kjo është, sepse ligjet nuk janë demokratike. Ne nuk mund të jetojmë me kanunin në shekullin 21 kur ne pretendojmë Evropën, për shembull, Bashkimin Evropian. Bashkimi Evropian i ka disa rregulla demokracisë, të cilat ne duhet të përshtatemi. Të lutem, në Evropë është edhe Zvicra, është edhe Suedia, është edhe Danimarka, janë edhe këto shtete, edhe Norvegjia, që nuk kanë krime dhe nuk zbatohet kanuni. Por në Zvicër, edhe me bo një palat, bëhet referendum në lagja. A i një ndakort me lonë me bo një palat 30 kashtur mes lagjeve, ku janë shpijat vesh tre kache. Pra, pyetet populli. Zvicër, ne nuk ja dim emnin as kryeministrit, as presidentit, nërsa në Kosovë po, se në vendet tona udhëheqësit janë sultan, nërsa aty në shtetet e që i përmenda si ja u dikush emnin e kryeministrit, sepse gjithçka bëhet me referendum. Pyetet populli, si do ta bëjmë kështu? Dhe shteti pasaj, me mekanizmat e veta, me ushtrinë, me policinë, me shërbimin e fshehtë, me prokurorinë, me gjykatën, i merr mosat sipas ligjeve që janë miratuar. Dhe pasaj njerëzit nuk kanë pse te i kalojnë ligjin e shtetit. Këtu njerëzit e te i kalojnë ligjin e shtetit, sepse është dukshëm i padrejt. Sipas mentalitetit që kemi. Sepse në hyrjet kanunit, pra ata që e kanë lexuar, votimin e vitit 1933, ai votim ka 1263 nene dhe ka 3 hyrje, një faqe që e ka bo Fajkonica, një faqe që e ka bo Pashbardhi dhe 10 faqe që e ka bo Gjergjfishta. 10 faqe të Gjergjfishtës në analizë kanunit kanë vlerën e 1263 neneve që ka bo Fishta, që ka bo Gjergjovi. Sepse thot, ne thot, nuk mund të adoptojmë ligje të Anglisë, thot, ligjet e Anglisë, thotë, Inglisit, thotë ai, nuk mund të zbatohen në Afrikë, ku njerëzit hanë mishnjeriu për kanibalt Afrikës e për ekstremistat Ballkanit. Ligjet bëhen si mas psijes vendit, thotë ai, ose me gjuhën tonë, si mas mendësisë, si mas psikologjisë popullit, dhe nuk bëhen si ti duhet qepi. Ne kemi në Europë dhe me e bëhen ligjen si në Evropë. Ore, zotëri, si mund të abërështë si në Evropë? Se du të menda kohën barabartë me mysafirë në studio, zotëri Macedonci. Profesori Mark po thot që është më shumë anarki se sa kanun kjo që po ndodh tani, do më thonë në shoqërinë shqiptare. A mendoni edhe ju kështu? Këto që ndodhin këto hakmarje, gjakmarje, do më thonë... Parem, kanuni është për të mirën e se cilit. Dhe gjithmonë, kur kemi pas vështërsi të ndryshme, janë mbledh familjet, si që spjegoj edhe profesori. Nuk kisha thënë që është një anarki, po kisha thënë që është një bashkë ekzistencë e ligjit malëve të shqiptare, njëkohësisht me ligjin. Kjo ka ekzistu me shekuin vazhdimësi, dhe posaçërisht ka qenë shumë e fuqishme kur nuk ka qenë besimi shumë i madh në shtet. Qoftë te Austro-Hungarës, qoftë te Slavt, gjithmonë kur ka pas zbrastira dhe nuk është ndjenjë një siguri një të mbështeturit në qeveri, populli gjithmonë i është kthyer ligjeve të veta. E ka bërë ligjin vet. Ne kemi ligjet tona. Ose kemi faktikisht ai është i heshtur, akoma qëndron kanuni në mentalitetin ton, ne tek shoqëria jon, por ne vetëm e zgjojmë atë kur dështon diçka tjetër, apo jo? A po thoni kështu? Shikoni, ne tani po flasim për gjakmarrjen, hakmarrjen. Po për gjakmarrjen. Por në përgjithësi kanuni ka dhe shumë gjëra të tjera të mira, cilat i ka
lidhur me familjen edhe do t'i cekim do i herë edhe ato të mirat. Mm-hmm. Ne jemi përqëndruar në këto gjanat negative që po na ndodhin, mirë po ka edhe gjanat e tjera të mira, mbështetja në familje, në familjen e ngushtë, në familjen e gjerë, gjithë kjo e bënd të jetoj kanuni. Po, Artan, të thotë, në qofë se dikur shteti nuk ka qenë yni, dhe ne kemi qenë, si shoshri gjithmonë, në pushtim dhe kemi parë pushtetin si të huaj, do më thënë, dhe kemi përdorur regula tona të sjeles, si që është kanuni, do më thënë, por tash e kemi shtetë, edhe Shqipëria dhe Kosovë kanë shtetin e tyre. Po akoma, do më thënë, është në sistem. A është anarki, apo është ajo qaj kanun, po në mënyrë pak më të zbehur vjen akoma në vitin 2024? Unë edhe në fjallën time para kjo po, mundoha me shpjegu po, që ka një farë bashkë egzistencen mes disa formave të regullimit të qështjeve të caktume në shoqni. Më dhanë, një prej aty në elementeve kryesore që shu përmend dhe këto është kjo nevoja për drejtësi. Tash, ka një farë bashkë egzistence edhe në mes do parimeve tjera, dhe më thonë ende, edhe elementi fetar mundet me qeni në interesant për shambull në këtë piesë. Kur njerëzit ndalojnë të bëjnë vepra potencialisht të këqia, sepse kanë frikën se në botën e përtejme do të ndëshkohen për atë punë. Në fakt, kjo është ndëshkem edhe në këtë botë, sepse të jetën me atë peng, me atë malkem, si me thonë. Po, nuk kisha me thonë që është anarki, kisha me thonë që është një farë përpjekje për me kalu një farë tranzicioni prej një ideje kur qytetarët e marrin vetë drejtësi në dorë, me delegu ato tek institucionet shtetore. Po, e do shta me thonë, veç përdu me thonë që një gabim që bëhet përgjithsisht e na është që gjykojmë të sotmen me kanunin, edhe gjykojmë kanunin me perspektivën e sotit. A mui me bo një ndarje, një prerje, që kanuni ka qeni mirë edhe ka vu regull në një kohë kur ka egzistu si elementin ashta kryesor, dominant, për vendosin e regullet edhe drejtsis. Edhe me qmu për qatë pjesë, mos me e përbuz sot kanunin për të kalumen, dhe mos me e përdor kanunin sot si kutin me të cilin mundemi me vendos drejtsin. Pra, me bo që të farë prerje, me vlerësu kanunin për kohën në cilën ka funksionu, edhe me delegu sot të shteti këtë drejtsin. Unë nuk besoj që ligjit duhet me funksionu vetëm për ndëshkim. Në fakt, ligjet cilat profesori thotë që po i importojmë, më te për i shasë një tendencë për me e zhvillu shoqnin drejt qasaj që na kemi besoj një kontratë sociale, një farë marveshje të heshtun që ajo është orientimi jonë ka po dojmë e shku shoqnia. Mm-hmm. Pra, properendimore, po menojmë që demokracia është sistemi më i mirë i mundshëm për me funksionu, dhe po importojmë, është e vërtet që po importojmë ligjet cilat ndonjëherë, pajtona me profesorin, nuk përkojnë me realitetin social në cilin ndodhet aktualisht shoqënia. Në mentalitetin tonë. Nuk përkojnë, nuk ka mos përputhje, mirë po ligje ka tendencë me orientu shoqënin drejt një vlere që po supozojmë që është ma avancume, ma ngritun. Po, profesor Mark, sërish po duhet ndalem, shpesej po më dëgjon, profesor Marku. Profesorja foli, më pëlqeu shumë kur foli, sepse të rëgën që e njëf kanunin, dhe ajo tha që kanunin ka pasë dhe shumë të njëra, tani, unë jam pajtojnë me të që kanunin, kur ka vetruë, ka qenë shumë i mirë, kur ka vetruë në munges në shtetit, para 100 vjeqë, 200 vjeqë, dhe gjatë gjithë kohës është rinovue, dhe kanunin është zbatue, dhe me thonë, jënë kushtet e soshme që kemi, ministrit, brendshme kemi, polici, shik, prokurori, gjykata, polis, gardian burgu, në atë kohë ka funksionu pa burgje, pa gjykata, pa prokurori, pa gjitha ato ka funksionu dhe ka funksionu shumë mirë, është vu drejtësia dhe është vu regulli. Tani, ky ligj nuk funksionon më. Ju përmend si pikën më dobët kanunit themën e Akilit, pjesën për gjakmarrjen. Une, po ju thëmë, që sot asë në Shqipni, asë në Kosovë, nuk po zbatohet kanuni asë në gjakmarrje. Sepse kanuni e ka qartë 1261. Po i miri me të keshin, ti mund të kesh djalin futbolistin sigur pelen e Brazilit, a i mund të ketë paraplegjik,
ata shkojnë kokë për kokë, si mirë me të keqin, një kjo, pra një me një. Nërsa sot, edhe në Kosovë, edhe në Shqipëri, njerëzit vrasin për motive të dobta, për çështje të drogës, për çështje femnash, për çështje pronash, për domethënë kalorësiake, për motive të dobta, si thonë për mendje të madhe. Dhe vrasjet vazhdojnë dhe vrasjet po bëhen edhe në Kosovë dhe Shqipëri me bomba, me telekomand, me sniper të mshefta. Kanë unje ka qartë, ai që vet një njeri mshef, do paguajnë dy gjake, dy për një. A zbatohet kjo sot? A zbatohet shteti këta? A dhënon ato që vet mshef të askur e kap? Ja, këto po thëmë unë. Do po thëmë, pra nuk... Është anarshizë aty, nuk zbatohet kanuni. Pikrish për këtë quani anarkia, po, zoti Mark. Anarkia është jo punë, me pra njerë pëse, që tjetër atje, për jo ma ke morë drogën, prej në Anglijë, shkopi e kanë tjetër në bërshpis, e më shef atje vre, pëse kjo është kanuni, që në thot kanuni, po të avodhën drogën me pra njerë. Që të thot? Thot gjikundi, a keni lezu kanunin? Po, po mirë atër, a mund themi, po ndalim te ju, profesoresh, a mund themi që po transformohet edhe kanuni vetë në këtë shoqërinë tonë moderne, do më thonë, po tash s'po di qysh edhe ta quajmë këto sjellje që po ndodhin, po flasim të gjakmarja, për shkakun dikush e vret me telekomand, me snajper, a mos thosh tash do një transformim, por që bazën e ka te kanuni, te gjakmarja, do më thonë. Apo është e përzier kjo? Unë përsërin do shta po e te proj, po duat atë ciki që familja është shkund në bas luftës e fundit. Dhe duke u shkund familja, themeljet e familjes, kanë diku që të kemi ndryshime të hatashme dhe saj përket edhe vetë të ligjit maleve të shqiptarve. Ta marrë një shembul. Për shqiptarin, për shembul, vetë vrasja ka qenë e pa imaginuar. Vetë vrasja ka qenë për njerës të dopt, por atë sak ki kanë quajtur ma parë. Tani, pas vitit 1999, nuk e besoj që i kemi shifrat e sakta të sa njerës e vetë vritën. Ndo shtë ata është kultura përëndimore është futur më shumë nuk ka të bëj shumë me atë kulturën përëndimore, ndo shtë asa që jemi larguar edhe prej atyre vlerave të cilat ne i kemi pasur si familje me gjerë. Kemi filluar të mbyllëmit, jemi me një nukleus, dhe më tha një familje të ngusht, familje të mdaja kanë filluar të shuhën. Edhe pse, tani në ritmin e fundit e shoh që familje të mdha ka një existencë më të mirë fillt lidhur me kanunin e ma hershëm. Ka një mirë kuptim edhe një rjatë shmëri më të mirë. Mua nduket gjithë shkon tek familja. Desha me cek edhe një punim tjetër të doktoreshës e filozofisë Caroline Miss, është një Amerikane. Ajo ka punuar në 10 libra, po njeri prej tyre që më ka pëlqyë është anatomia e shpirtit të popullit. Genetikisht, na përcillën shumë gjana, për pos që ligjërisht. Ne i kemi gjitha këto nga e kaluara. Dhe në bizotrojnë tek ne, tek familjet e tona, më varësisht se sa kemi vuajtur, sa kemi hequr në luftat të ndryshme, edhe sa kemi falur. Është shumë e rëndësishme sa kemi falur. Se po të kemi falur, atëherë do t'i kishim punë të dhe më mirë. Po jemi shumë me mlev, jemi me shumë vështërsit më dha. E kam parasysh familjarët, për shembull, të cilët ende nuk e dinë se ku i kanë të afërmit e tyre. Mbi 1300-400 janë ende që nuk e dinë vendodhjen e tyre. Këta nuk janë shpirtra të qetë, këta janë ende jetojnë vitin 1998-99. Dhe gjithë kjo, duke i marë parasysh se cilin segment shoqërisë, ndikon në atë që jemi sot. Me thënë, që thëtë profesori anarki, po duhet punojmë shumë e vetën dhe shumë e familjen, t'i kthejmë më shumë familjes edhe t'i kthejmë më shumë njëri tjetërit. Po e thjeshtë se debatin, do të thotë, në qovë se ndodhë një vrasje diku në Kosovë ose në Shqipëri, ligji e areston dhe e denon vrasësin, nërko që familja e vrasit mbyllët dhe kërkon besë prej familjes se dëmtuar. Tash, në qovë se ai është denuar prej shtetit, pse ka nevoj kjo familje të mbyllët,
Po flasim për vitin 2024, për tash. 2023-2024. Pse duhet mbyllet e familie, pse duhet kërkoj bes, pse duhet frigot ma e familie ku ajo po e pagun çmimin të cilin e ka shkaktu damin. Në këtë kuptim, po du me thjeshtu debatin, pse akoma funksionon paralelisht, do me thonë, që thate dhe ju, paralelisht kanuni me ligjet moderne. Një shpjegim sociologjik për këto është ajo ideja e kolektivizmit edhe individualizmit. Do me thonë, edhe këtu e shoqënia jonë, besoj edhe në Shqipëni, po edhe në Kosovë sidomos, po përjeton një tranzicion të kalimit prej asaj qasjes kolektiviste në qasjen më individualiste. Çfarë do të thonë qasja kolektiviste? Është kur një antar i një familje kryen një krim, krejt familja është përfshirë në ato. Krejt familja e ka kryer krimin. Do të thonë, krejt familjes i ka rënë domka, si një farë gjykimi dhe sanksioni moral prej rrethit, prej shoqënisë se një antar i familjes tuaj e boni një krim. Dhe janë dëshku të gjithë antarët e familjes. Natyrisht, do të thonë është domka. Sipas kanunit përveç fëmijëve dhe gratë, mos gabosha. Po, kanë qenë. Okej, gjykimi edhe dënimi që po e përmend kështu me vepër, po edhe gjykimi ka shumë varianta. Edhe sankcioni moral është ka shumë varianta. Do të thonë edhe kjo domka që ti e merr si familje, si familje për një vepër që e ka kryer njëri prej antarëve të familjes, është në shoqëritë kolektiviste sidomos është shumë e rëndë. Do të thonë ti anatemohesh ose përbuzesh ose merr tjera etiketa në shoqëni, saqë është e vështirë, ndoshta jetesa në ato kushte dhe kemi pas plot raste kur familjet e kanë lëshu vendin pikrisht për shkak të presioni social. Tash raste të cilat i përmendi profesori këto të krimit të sotëm, po që ndodhen në mënyrë të çuditshme, për motive 2 për 1, 3 për 1, do të thonë, po ato do të thonë janë tipike individualiste. Do të thonë familja nuk merr përsipër për pse ka devijuar një antar i saj edhe ka devijuar në, si më thonë, në delinkuencë edhe ka kryer kësi lloj krimi ose vepër penale. Tash në vend diçka tjetër profesori isha përmendi elementin vlerën e faljes. Po supozoj që në rrethona më hershme hakmarrja ka qenë një farë, ju s'po them veç vlerë, po edhe pritja e shoqënisë që është prit për shoqënisë për me bo familja e cilës i është vrarë një mashkull për shembull, apo domethënë të tjerët kanë prit prej asaj familje me marr hak, se përndryshe je cilësuesi i dobët. Po. Por ka ardhur koha, unë pisha edhe sekuencat edhe vetë profesori thatë që ka marr pjesë në shumë falje. Profesori Anton Qeta, që i prin, ajo është besoj një emision i veçantë dhe meriton tjetër trajtim, por kthehet falja si përkthehet në vlerë tash. Dhe me fal je burr. Shumë fisnik. I fort. Edhe kjo e si më thonë, legjitimon qatë pajtimin edhe e përbashkon kombin, sepse në për qëtë rrugë kanë kalu faktikisht të gjitha kombet që janë përbashku në shekullin 18. E përmende hakmarin edhe gjakmarin, unë besoj që ka një dalim ndërmjet këtyre. Profesor Mark, kush dalimi ndërmjet gjakmarit dhe hakmarjes, si pas kanunit? E dëgjova para folsin, foli shumë mirë. Une kam 34 vjetë që merëm me pajtimet, kam bërë një libër 350 faqe dhe nuk më kanë lënë njerëzit e mi me votuar se më kanë thonë je i para koshëm dhe lëndon njerëzit. Tani kam marrë 36 libra që janë votuar për kanunin e lekdukagjinit nga shqiptarët e tuaj dhe kam përgatitur jo një kanun, po një studim për kanunin dhe po votoj, kam gati për ta votuar vitin që vjen shumë shpejt, besoj deri në tremurin e dytë do të jetë publik. Dhe e kam shumë qartë për çfarë po flas. Për kur shkojmë ne me kërku falje tjetër, unë e kam shkuar me kërku falje në shumë raste, 130 herë kam shkuar deri tash. Por nuk shkojmë gjithmonë. Falje kërkohet kur ke arsye me kërku falje. Falje i kërkohet në emën të drejtësisë, në emën të Zotit, në emën të mirësisë, në emën të humanizmit, kur ka një arsye. Për shembull, kërkohet falje jer, ne i bjem qaf kanunit, se kanuni nuk e ka me avra djallin e arsë, as me avra kushinin e tret. Kanuni i lekdukagjinit, një ai që ka bërtu e gjeqovi, thot me shkua për gisht. Pra, ai që vret mu uvra, kjo ka qenë. Pastaj e kanë shtu mi uvra vlau, pastaj mi uvra dhe djallin e arsë, pastaj dhe më lërë. Kështu që,
nuk është nuk janë vrasje si mas kanunit këto. Dhe ne kur kem shku i kem thonë për shemb, ta ka vrap tjetri robin. Tash ai ka një djalë, ai djalë është i martuar. Mos e vraja djalë derisa ti bojnë gruaja një djalë, pra mos i qit fare. Kështu kem shku me i kërkuar. Ose kur personi që ka vrap, ka qenë shumë fajtor, i kem thonë ne në pjesën për shembull që unë e kam punu edhe me pjesën katolike dhe me pjesën jo katolike, muhamedane. Për hir të vërtetë, me drejt Zotit, kam gjetë arsye më shumë të pjesa muhamedane. Ata, kur i thue, ty vërtet ta ka vra mashkullën, djalin, ose vllain, ose miqën, por ai ja ka bën këtë punë të keqe. Disa herë kanë thonë, shëndebilaj Zotit, edhe mu me ma bokor, kush që ashtu e vras. Dhe ka pranu pajtimin me metodat tjera, pa vrasje. Pra, duhet fut logika, duhet fut edhe faji në pajtim. Disa zona, thonë gjaku për fajsjet, e kanë tabu, dhe qëfa do t'i kesh bon t'ja ti, tu mu ma ka vra, po faji gjak e bon, faji qkojnë gjaku, nuk shkon kjo. Dhe disa zona, ku është nivelli kulturës i grimë mëjnë eltë, prenohet edhe faji me u fut në gjikime, kur vinë pleqët e burat me pajtuë. Disa zona janë kategoritë për e të fajë, gjaku për fajset edhe nuk e fani. Të janë, tani, une nuk kam shku me vjetra me më shumë se 100 herë, jo gjithmonë kam dalë me sukses. Kam shku e të njerës që i kam pas lidhe familjare me ta dhe nuk mu kanë përgjish, nuk ma kanë respektu me ndimin, nuk e kanë falë gjakun, ose nuk e kanë falë shimin. Por, për shembull, në Tropoj, në një kaj mërtur, që ishë 90-ën, që ishë 9-7-1990-ën ditë sotit, në një popullësi me 6.000 banor, janë vra 152 vetë, për motivet dukta, jo rëzuën shkam, për vra me pushko se me fikë. A këtën, është një numër shumë i malë, për 50 vjetë, nga vitin 1925, dhe në vitin 1925 vjetë, janë vra 6 vjetë, nërsa për 33 vjetë, janë vraj 152 vjetë. Nërsa në Tropoj, thuhet janë vraj 250 vjetë, janë vraj 600. Por, ka pas, unë e kom qenë, mes aty në vrasjeve në 89, 97, 98, dhe në 2003, kom qenë aty. Dhe njerëzit, gjykojshin, nuk ta nishin, djali arës, ti kishe vra njerëz, në ishin ty e vlazit tu, por nuk ta nishin djali arës rritë e pazari gjithë ditën me gjaket krave në klub. Pra, njerëzit nga i herë logikojnë, nga i herës logikojnë. Dhe nuk është e vërtit, se nuk e njojnë kanunin edhe nuk e zbatojnë kanunin. Njerëzit, për shembull, në Tropoj, dënojnë bashk fajtor dhe nuk dënojnë bashk familjar. Nuk të ndjekun djalin e arës, por qenë qofë se ke pasi shok nga Sarona, që ka bashkëpunon krim, shkojnë e vrasin edhe të në Sarona. Kjo është. Po. Dhe këto punë, duhet i bëjë shteti zotëri. Shteti duhet kapi armë paleje, shteti duhet përgjoj kriminel dhe nuk duhet me ilan me ba krime. Këtu shteti asë ati asë tu nuk i ka, kur vitën gjinda shkojnë policia, pasaj, mujt me ka. Zote Mark, se gjatë komunizmit me një farë forme, nuk po thëm që është qërënjosur gjakmarja në Shqipëri, po flas, por është, themi, ka qenë e pauzuar, pauz ka qenë, nuk ka guxuar prej shtetit, apo pse s'ka pas gjakmare në komunizëm? Të lutem shkurt përgjigjmo. Në komunizëm kam pa kavrite njerëz në zonën time dhe kam pa se si ka funksionuar ligji i shtetit. Njerë, ai shtet, në fillim fare, kur erdhin 46-ën, mori parin dhe priftat dhe ata pushtetarët dhe bën pajtimin me Ben Kish. Ishin kundra Kish dhe kundra Paris, njerëzit i pajtuan dhe ishtin me bo Ben Kish që nuk do vras dhe ju caktuan edhe dorzon. Qo se ti vri se një njeri do dënoj edhe dorzoni, a i që kishte marrë ty dorzon. Pra, këtu më bani shteti. E para punë, se bani punë që sot nuk bani asë punë në këtë drejtim. E dyta, shteti i dënon të shumë ashtë për vrasit, shumë ashtë për vrasit. I përshemë në durs, njani, për 30 lek, ja kanë zirë sytë një, fëmija i ka marrë 30 lek. Mia e zbuloj se janë një ftezanin dhe e kanë varë mes dursin litarë, pëse ja kanë zirë synë. Pra, aji e dënën të shumë ashtë për krimin dhe pa asë një loj kompromisi. Dhe kur mëtë e vrasje, gjyqet nuk bashin si kur bëhen sot, në salat byllura me 20 policë me makinat blinduara. Bashin të hapëra, bashin fshatë,
vinte në fshat i lidhur ai me dy policë, jo më shumë, s'kish nevojë tjerë, vinte trupi gjykues, mlidhe dhe gjithë zona, jo fshati, po gjithë fshatrat e tjerë, dhe baje gjyqi publik edhe kishin drejt me folë edhe popullit. Qofse populli dënonte vrasjen shumë, edhe jepte shumë faje pushkatoj. Qofse populli thoshte s'ka pas çfarë më bën se këto, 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 atëherë dënohej me 25 vjet. Dhe gjithsesi pala fajtore nuk ishte drejt me morr gjak, sepse ishte dhënë një dënim i drejt. Nërsa sot zotëri nuk funksionon kjo skem. Tash do të kalem në studio, profesoresh. Do thot, po jep disa shemë, profesor Marku, shumë interesante, që lidhen me kanunin e Lekduagjinit, po akoma sot unë mendoj që ka, funksionon në shoqërinë tonë. Do thot, ndoshta pak më të zbehura se para 40-50 vitesh, por akoma është në funksion. Pse po ndodh kjo? Në një, s'po funksionon shteti, në dy, ne akoma është shumë i rënjosur në mentalitetin ton kanuni dhe nuk po shkputemi dot, sepse shoqëritë tjera perëndimore të cilat kanë pasur kodet e tilla, nuk i kanë më prezent, por ne akoma i kemi. Më shumë ka të bëjë me atë që ne i besojmë ligjet tonë. Apo ndoshta edhe na shumë më vonë jemi bërë shtet. Ndoshta kjo ka. Edhe ajo, edhe ajo luan në rol të rëndësishëm, mirë po ne mbështetemi gjithmonë në veten tonë së pari. Po a din pse po e bëj këtë pyetje? Sepse në Shqipëri për shembull, kur ka funksionuar shteti, ai shtet që ka qenë komunist, i Enver Hoxhës, që ka pas ligje të ashpra, të ashpra, e ka çrënjosur me një farë forme. Por në momentin që ka ra ai sistem, do thotë ato ligje më nuk kanë funksionuar, sërisht, vitet 90-ta janë ringjallur në Shqipëri vrasjet, ose gjakmarit për flasë dhe vrasjet. Mund të them për të flasë për Kosovën, gjatë hulumtimeve të mija, kam pas vështërsi për shembull në gjetjen e materialeve për studimin e familjes. Edhe studiusit e më hershëm, e cekin vazhdimësi që kjo është punë e Zotit shtëpisë, edhe nuk mund të merë një pyetje, apo të keni anketa, apo e pyetësor brenda familjes, të bisedoni me vajza, me djem, apo me antar tjerë të familjes. Dhe më thanë, ka egzistu edhe viteve 70-ta, 80-ta, një vina ka ndodhë lufta, kështu që është prezente në vazhdimësi. Po, ne me Shqipërinë kemi jetuar në dy shtetet ndryshme, në dy mentalitetet ndryshme të themi, dhe kjo ndoshta ka ndryshuar, po flasë për kanunin Lekduagjinit, mënyra e gjakmarjes dhe këto, në Shqipëri ndryshe kanë vepruar këtu ndryshe, apo qëfar? Është vështirë të thosh ndryshe se jemi një shtetë që ose e marim kanunin si kanun, që jemi ligjimaleve shqiptarit, për me arsë të pytjen. Kuto që jemi? Në të kone Enver Hoxhës, nuk ka pas gjakmarë, ose kur e ka vrarë dikush dikënd, shteti, si që tha dhe zote Mark, e ka varë në mes të fshatit. Ndërkash në Kosovë, ka pas gjakmarë në kone Titos, në kone Jugoslavis. Dhe thot, kanë vepruar ndryshe në kote ndryshme, edhe pse baza e kanunit ka qene njejtë, dhe më thonaj mentaliteti i kanunit. Baza e njejtë dhe liriat cilën e kem pas për me vepru, apo mos me vepru lidhur me ligjin, posa që është në kohën e ish Jugoslavis, sistemit më hershëm, ka ndeku që edhe me egzistu në vazhdimësi. Ata të cilët kanë dalë në qytete, kanë pas më letë diri sa në vende malore, në fshatra, është egzekutu dhe egzekutohet ende. Po, po. Kjo mënyra që shumë bëhë pyetja, po bjenë si kur ka një farë nostalgjie ose një farë përpjekje, një tendencë për me rikthy që atë sistem, unë menoj që ajo është shështë një dhunës edhe di që dhe ti nuk me ndonë ashtu. Mos të keshkuptohemi, unë e thashti, ka qenë arte të ashpra që ka vuajtur shumë popullë shqiptarë prej diktaturës e Mirhoxhës, por ndoshta pikrisht që kjo diktaturë ka shënjos gjakmarin, po flasë, në këtë kuptime, thashtë. Ajo është shoqënia e dhunës, dhe më thonë shoqënia që ti e mban artificialisht nën kontrol dhunën, dhe më thonë me dhunë. Dhe ajo është... Dhunën me dhunë, e sakt. Po, dhe më thonë, edhe nuk menagjohët ashtu. Dhe më thonë, sistemet e të paktën që nga kam su historia dhe rishtash, është që ato sisteme janë më të këqija për jetën e përditshme, se sa kjo që na synojmë që gjithatë edhe ju. Do më thonë që nasë unë... Bashkimin Evropian, një shëtëri të lirë... Por,
Për me u përgjigje dhe pak në atë pyetjen që e bone, menoj që një gjenerat krijon një konsenzus vlerorë. Natyrisht që është vështirja rritshëm dhe nuk është i shkrum, se normat nuk shpeshherë normat morale, sidomos nuk janë gjithmonë të shkrume, edhe kanuni nuk ka qenë i shkrum tek derivon, deri kur e mbledh të qovja. Po do më thamë, por kanë funksionu që ashtu, ka një farë konsenzus, një kontratë sociale, për atë se qka është vlerë edhe nuk. Shumë herët i pashkruar. Po, edhe gjenerata cila është së, po mënej, nëse e marim demografin e dy shteteve, edhe të Kosovës edhe Shqipnisë, me qenë se po danë me bo këtë krasim, ka një gjenerat, zë me thonë veç me mosh, po nështë edhe me mentalitet, që mbon gjallë një diçka që e ka kriju në kohën e caktume. Dhe tash e kemi një gjenerat tjetër, klasë për Kosovë, po, e cila unë po besoj që përgaditët që po e përsëris drejtësin me delegu tek institucionet shtetnore, edhe me rritë besimin tek institucionet shtetnore. Artan, këtu du mundal me ta bo një pytje. Po. Shpeshe shojmë në për rjetët sociale, ku i kemi edhe lideret politik që shkën bëjnë pajtimet gjaqeve, sidomos në zonën e Dugagjilit. Po. Dhe kjo, qëfar nga tregon neve? Apo ja delegojmë shtetit, do të thotë, kjo nuk do me thonë që politikanët i kemi të përgatitur për me delegu të shteti drejtësinë, por kjo nuk do me thonë që se kemi në dorë mi zgjedh politikanët dhe sistemin cilin këtë sistem dojnë me delegu tek një pavarësi e gjyqësorit. Do me thonë, se parjashtim, të gjithë liderët, me qenë se e përmende. Ju po e përmendim, se i shojmë në rritët sociale po, që unë, po, na ta shqiptarim e gjithë, ka njerë edhe i vlerëson ato pajtim, kër i pajton dy familje është shumë mirë, do më thonë, adin që i ndresh dy familje po, dhe ndalet vrasja. Por ne tash po diskutojmë, do më thonë, pse s'po merët shteti me atë punë, po po merëmi akoma me regullat e kanunit, me këtë kuptim. Ose kur ti të bënë përpjekje me pajtu, nësi po, politikan, ose kur në anën tjetër, në ekstremin tjetër, kur ti bënë thirje për me u përzi në punë të drejtësisë, për bënë kërkesë për dënim maksimal, të dy anët janë një farë mënyre në variantet të ndryshme përzirje në punë e drejtësisë. Tash, ideja është me ndërtu një sistem i cili funksionon në mënyrë të pavarur. Por nuk është e lehtë kjo. Do të thonë edhe në rastet e fundit të vrasjeve që i shohim na, që kanë tronditur Kosovën. Që kanë tronditur Kosovën, na e shohim një gjyq publik që i bëhet për shembull familjarëve të vrasësit. Do të thonë është një e tmerrshme që ka ndodhur. Me edhe një kritikë nështë aktu edhe për mënyrën se qështë funksionojnë dhe qështë media, raportojnë mediat. Dhe më thonë, mandej komentet njerëzit janë gjithmonë të gatshëm me gjyku edhe me shoa, me përqmu familjaresht familjen e një vrasë, si për shumë. Po. Dhe unë insistoj që krimi në se cilin rast individual, është individual, po, dhe personi, pra po them, duhet besimi në institucionet e drejtësisë kthehet kur njerëzit e shohin që sistemi i drejtësisë po merr dënime meritore. Po më po jap dënime meritore. Po thotë është individual, por te ne akoma nuk po shohim që është individual. Sepse edhe shoqëria po e gozhdon publikisht familjen, po, edhe plus familja e dëmtuar po, nuk po jep bes për shembull familjes së vrasit. Domethënë akoma janë ato normat domethënë kanë tendencë tradicionale. Kanë tendencë me bëni gjyq edhe për vrasësin, për kryshin e një vepre, dhe kanë tendencë me bëni gjykim edhe për viktimën, me gjetë faj nga një herë. Domethënë që është totalisht gabim. Qysh unë nuk isha dashur me pa shoqënin ton. Natyrisht që kjo po ndodh. Domethënë ndodh që krahas një gjyqi që i bëhet në institucionet e drejtësisë, bëhet edhe një gjyq publik ku viktimës provohet me i gjetë faj, ka njëherë mos, a, pse ka vra, kjo mos ka një farë, diçka një prapavi, edhe se natyresht, pra, mos keq kuptona, nuk ka asë një arsye për me vra njerin. Por tendenca për me gjetë eventualisht një shkaktar tek viktima mos ka pas faj pse është vra, është pjesë e sti gjyqit publik që shoqënia jonë vazhdon me bo. Po, zotri Mark, po më dëgjon? Po, në gjoj. Një pytje e kam për ju. E kam një pytje. Jo, të dësaroj një herë për ato që dikush tha që, dhe me thonë, komunizmi e ka bo me terror ato. Nuk është e vërtet që komunizmi ka përdor terror për pajtimin e gjakëve, a e ka përdor drejtësi. Dhe unë e dy të regoj 4 raste
të kohës komunizmit se si gjikuam ne në demokraci. Në vitin 1962, dikush në zonën time e vrau një burr me një akuzë që ishte evazive. Nuk dija ja është e vërteta asë është e vërteta e akuzë. Dhe la një fmi 2 vjeç. Ai fmi u rrit dhe unë e kam pas punëtor 7 vjet. Dhe ky bani 17 vjet e gjysë burg dhe kur doli nga burgu ky fmi më tha do ta vras ato. Ishte koha Enverit. No, nuk Enveri ishte po koha. Ishte para 90. Tash pse do më vra ato? Tash ajo ka dhe djalin e kishte i djal moshatar me këto. Ta djali tha nuk më ka bësh tha. Djali tha është rrit rrugash sikur unë tha se baba i ka shkuar në burg e nana i ka martuar. Edhe unë tha im rrit si rrugash tha. Babën ma kanë vra dhe nana më ka martuar tha. Nuk më ka bësh, do vras ato që ma ka vra babën. Dhe e vrau. E vrau 90-ën. E vrau në syt 100 vetëve. Bani 3 vjetë e gjithë burg e duen. Tjetër, kemi pas një rast tjetër, mas 90, unë rrit njënë tha, do, ja qoj fjallën të shpia, do të vras. I kishte një gjak. Tani, ai që kishte vra, ishte vra në kotë Italisë, kishte vdek, ai që kishte vra rubin e këti, i kishte vdek edhe gjithë djemë dhe kishte vetëm nipa. Hajtë gjukon të asha, mund të vritën nipat me morë gjakun për një njëri që vra para 80 vjetës. Dhe aty pasaj hynë pajtimtarët e thanë, tashi kjo punë nuk mund të bëhet për një kriminel, për një maskara që ka vra një njëri me vhaka pa hakë spe morim në analizë, nuk mund të vritet nipi që ka lejt 50 vjetë më mrapa. A kupton? Pra, prandaj janë pajtimtarët, prandaj merren ata pajsuesit, avokatët edhe njerëzit edhe gjykojnë mbi bazë faktesh. Një tjetër, ndodhi një plagosje, ose një vrasje, 67 ndikush e vrau njënin, edhe u arratis një Jugoslavinë asaj kohë, mas dy javsh, qeveria Enver Hoxh, marveshe me Jugoslavët e prunin Shqipëri, dhe e dënoj me gjysht hapur, duke që janë gjithë një komunitet shumë i madhë njerëzish. Dhe i tha, 12 vjetë i kje për vrasjen, jo më shumë, se aje kishte të prue. 12 vjetë tha kje që kje tratua dhe unë që kje shku në Jugoslavi, mos kishe i në Jugoslavi, do kishim duhet 12. Po të dënojmë 24 dhe dënojmë 24 vjetë dhe i bani 20 vjetë burë. A kuptan? Dhe, këto gjera nuk janë bërë me dhunë, janë bërë me logikë edhe me konsensus, sepse dhuna nuk qënë kurkum as atere, as sot, as në tërme. Zotri Mark, me gjitha të tash du të themi publikisht që sistemi Enver Hoxhës ka qeni dhunëshëm për shoqërinë shqiptare, edhe në këtë kuptim ne edhe diskutuam këtu në studio. Kështu që do të thonë edhe ligjet të cilat ata i kanë përdorur kundër shoqërisë shqiptare kanë qenë të dhunshme. Nuk krahasohen me këto ligje të cilat sot e kemi. Do të thonë, kështu që në këtë kuptim ne e thënë. Këto sot e shesin vitin e burgut 1 milion lek. Në atë kohë nuk ka shit vitin e burgut 1 milion lek. Ma keni borç për pyetjen që ta kanë bërë mjeprgjigjra më shkurt se edhe 1 minutë kemi kohë. Dallimi ndërmjet ku është gjakmarrës dhe hakmarrës, lutem shpejt. Po, kjo gjakmarrja është në bazë kanunit. Ai që vret duhet vritet. Është edhe në kanunin e hebrejve në dhjatën e vjetër në Bibël, thot sy për sy, dhëm për dhëm dhe kokë për kokë. Kjo është. Edhe në kanun thot kokë për kokë, po vrave do të vritesh. Jo do të vritet djali as vllau, ti do vritesh. Kjo është. Kjo është gjakmarrja. Ndërsa hakmarrja është për shembull, në ke fyje, ma ke marrë gruën, unë t'i vras 3 vllaznit, t'i vras 5 moshkuj. Kështu veprohet në Sicili. Atje i kanë një zhduk në bie emra të tërë, dhe më një zhduk fisë të tëra, një zhduk në Sicili, sepse nuk veprohen gjak marja, po veprohen hak marja. Pra një klan... Hak marja nuk është pjesë e kanunit, zotri Mark. Jo, nuk është pjesë e kanunit, ajo është dhune pa të lëruar dhe jo ligjore. As nga ana e ligjeve shtetit, as nga ana e kanunit. Hakmarrje quhet një tejkalim i drejtës për të vënë vend pa drejtësi diçka që ka bën. Zoti Mark. Një tejkalim. I kemi tash edhe dy deklaratat e mysafirëve në studio se do ta mbyllim ose u bë gati një orë diskutim. Po, Artan. Vetëm të thonë që historia e njerëzimit një forma të ndryshme të ndëshkimit për veprat e caktuara dhe për shembull ato veprat, po më ne, ndëshkimet mesjetore i takojnë gjyqeve në publik ose ndëshkimeve në publik. Për shembull, një prej atyre të famshme që është kryer në mesjet është kur gjymtyrt e atij që ka bërë një vepër, rasit për shembull,
janë lidh katër gjymtyrë për katër kuaj të ndryshëm. Edhe ata janë nxit të vrapojnë në drejtime të ndryshme. Drejtime të kundërta derisa është çky trupi i tij, edhe ka pas njerëz të cilët kanë shkuar me pa ndëshkimin. Edhe po them këtë takon një farë periudhë tjetër mesjetare në cilën bota demokratike sot nuk e njeh. Nuk i duron dot ato. Nuk e duron. Ndëshkimi sot në botën moderne është një tendencë për risocializim të atij që e kryen vrasjen ose një krimi çfarë do qoftë. Pra domani janë qendra korrektuese. Burgu është një institucion i cili ka për tendencë për synim me risocializum, mi a dhanë edhe një shans atij që ka bën një gabim. Edhe feja e njeh pendimin, për shembull, edhe ligje dhe shteti e njeh pendimin. Ka raste kur nuk e kryen këtë mision burgu, kur i burgosuri del prej burgut edhe është recidivist. Do të thonë e bën edhe një herë veprën e njëjtë. Por megjithatë, një shans me ne jo mendoj, po bota demokratike ja jep secilit person edhe në qofë se ka kryni. Edhe pse ka burgin përjetëshëm edhe të ne, tash edhe burgu i përjetëshëm. Edhe në perëndim gjithka është burgimi përjetëshëm. Përveç në Skandinavi, mos gabofsha, se në Gjermania e ka, po, më thonë... Disa vende në Amerikë kanë edhe të lejume me edhe po, me vdekje, vrasje, do më thonë, po të në nuk rekomandohet në vendet e Evropës. Po, profesoresh për fund, do thotë... Desha me ndërlidhë, do shta me Artani, me profesorin. Ne jemi daluar nga popujt e tjerë, për arsye se vrasjen e kemi ba vrasjet pastër. E kemi vra edhe me tri kërsimat pushkës i kemi lajmëru fshatin apo vendin se e kam vra një njëri. Edhe është shtresi duhet, dere sa vrasjet atila, apo qupime, apo jenë quajtur, nuk jenë për nga me popullit shqiptar. Madje, popujt edhe ushtarak të shteteve të tjera, gjithmonë kanë fol në të mirën e popullit shqiptar edhe i kanë cekt të mirat e popullit shqiptar sa i përket luftës apo dhe vrasjes së personit. Po, faleminderit shumë. Kënaqësi që pata në studio, kaç kishim kohën për diskutuar për këtë temë. Faleminderit që dhatë kontribut për këtë temë. Kënaqësi. Faleminderit për këtë. Do të marr faleminderit edhe juve që gjetët kohë me Faleminderit. Unë desha më shuar kësaj profesoreshës që neve e kem pas me një gjak më tepër në qofë se e dhënojmë ku formën. Na nuk e kem pas me dhënojmë ku formën, po me arrujt dignitetin dhe mës me amon rarmën. Po. Nërko që derin vitin 1967, rëndësës që e qojnë veten me kulturë më të mave se ne i kanë prej njerëzit në gjotin. Koka e fundit është në prej në Paris në vitin 1967. Pra jemi shumë më të avancuar dhe studiosit e uaj, japin kanunit një vendneri për rrujtjen e dignitetit dhe për drejtësi. Këto desha me specifikuar. Zotri Mark, faleminderit shumë që ke gjetë kohë me dhënë kontribut në emisionin Voyage për këtë temë shumë me interes për shoqërinë shqiptare. Faleminderit shumë. Faleminderit dhe juve. Të nderuar shikues, faleminderit edhe ju që na ndoqët. Kënaqësi që ndam bashkë, domethënë në këtë kohë në emisionin Voyage për këtë temë shumë me interes për shoqërinë shqiptare, për temën se pse ne si shoqëri nuk shkëputemi dot nga kanuni i lek duagjinit. Shihemi te dielën tjetër, mirëmbrëmje.